Ulja e temperaturave ka sjell fluks të fëmijëve në pediatrinë e Sarandës. Rreth 50 vizita dhe 10 hospitalizime janë shifrat ditore të fëmijëve që mbërrin në spital. Sipas pediatrëve, shqetësimet në masë të fëmijëve janë me rrugët respiratore dhe gastrointestinale. Fluks virozash, po që predominon virozat respiratore. Kemi fëmijë që na vinë që nga mosha 0, 12 dhe 14 vjeç që trajtohen në këtë pavion. Më të prekurit cilët janë? Më të prekur janë 0-4 vjeç. Pediatrit u bëjnë thirrje prindërve të mos neglizhojnë simptomat fillestare tek fëmijët. Sepse prindrit mundohen me këto metodat jo me rejdrus, me anti të vjellash kështu, po puna ku fillon e tere viroza dhe fëmijët i jep një lung çaj, të vjell një stomak plot dhe krijon probleme të dehidrimit, që ka nevojë për hospitalizim në shtrim në spital. Më e qetë është situata në poliklinik. Popullësia adulte është më imune ndaj virozave të stinës, por dhe më e ndërgjegjshme ndaj gripit. Mjekja e familjes Tea Pasholari tregon se ka një ndërgjegjësim të madh këtë vit ndaj vaksinës së gripit. Duke qenë se kaluam edhe periudhën e pandemisë së Covidit, njerëzit janë goxha më të ndërgjegjësuar jo vetëm për masat higjienosanitare, por edhe për pjesën e vaksinimit. Kemi një fluks të virozës, normalisht gripi dhe shtamet e tij do bëjnë punën e tyre. Fluksi i pashmangshëm i virozave gjatë kësaj periudhe po tentohet të minimalizohet me ndërgjegjësim për vaksinim nga hëna e bluzave të bardha.